Mos më thirr babë, para se me tregu vërtetën. Shabani ka kallzu drejt çdo sen, që i është atë zonë, që rrin me njerëz që askush nuk i njeh. Oj çikë, ti je largu prej realitetit. Unë nuk kom ardhë këtu me bo zhurmë. Unë kom ardhë me ditë. Kujt i takon ai fëmijë? Rruga është e rregullume, njerëzit e mi e presin në destinim, ti veç sigurohu që ajo ka me hyp në aeroplan. Po në qoftë se ndryshon menje. Ku ke be ti tash? Nuk kam kohë me të pritë në ditën, no? Ti gjithmonë vonë be Kaltrinë? Edhe kur ki borxh? Kishe bo mirë mos m'ja nisë, qështu? Se e di fort mirë për çka të kom thirrë m'u taku këtu. Po, për ato poret që i ke marrë, tash ty të ka rrokë problemin n'kry. Oh, përshëndetje. Shumë qetë po dukesh, kur dikush s'e ka kry punën. Punët nuk shkojnë bre, qysh i planifikon ti? Jo, po shkojnë qysh i kryn. Edhe dije mirë, unë të kom dhonë pare për një sen thjesht, me ma njoftu Lirikën edhe me ma ofru. Edhe të kom njoftu. Qaty ka përfundu marrëveshja mes meje edhe teje? Mos u tash qaq e meçme. Ti më the që aja ka m'u lidhë me mu. Zor s'po tham, po ti ke ditë qysh m'ja mush menen. Ti je çika pështjellojkë, që manipulon njerëz. Mos u ban tash, sikur t'u ka zgju ndërgjegja. Bab? A muj me hi? Nuk kom ardhë sot me bërtit. Kom ardhë me ta ni edhe njëherë fjalën tënde. Lirike, e kam një lajm shumë të mirë për ty. Sot besoj që është një ditë shumë e madhe për ty. Një familjar i jemi më ka lajmëru prej Zvicrës. Zvicër? Po. Një familjar në Zvicër e kërkojnë një punëtore që punon mrena familjes saj. I ki komplet shpenzimet e pagume, e ki fjetjen të sigurt aty. Edhe besoj që ka me kon një jetë shumë e mirë për ty. Nuk e di, krejt do të ndodhë shumë shpejt. S'e di a është koha me marrë vendime tash. Lirik. Shiko. Unë po munona për ma të mirën tonë. Edhe unë nuk pe kam lehtë të pa ty në qët gjendje. Ama të kisha lutë, loçka jem, këqyre realitetin. Mjaft mo me rrena, ku është Lirika? Emanuel, gjanat kanë dalë krejt jashtë kontrollit. Jo, ti e ke nxjerrë jashtë kontrollit. Ti na premtove rezultat, po çika ka hupë. Qysh jeni tu menu ju dy, unë nuk jam pronare e jetës saj. Ti more paret prej krejtve, prej meje, prej këtij zotnis, prej atij tjetrit. Dhe tash po lun viktimën, a? Jam tu i ngu që disa minuta. Edhe jam tu munu me kuptu, a jeni ju ata tre që ja keni shkatru jetën çikës teme. Edhe kush prej juve ka mashtru? Kush është shti në këtë rrugë? E ti? Ti po të orë shpinë turë, si shoqe. Qysh mos po vje more? Puh, turp! Hajde se na kena me u pa prapë. Po sa rrashë sen.